Assalamu alaikum wa rahmetullah. Në trashëgiminë tonë islame, në librat e historisë, shënohet pa tjetër edhe për dashninë e sahabëve të pejgamberit alaihi salatu wasalam për Rasulullahun tonë. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin për mite. Një prej rasteve më spikatuna është edhe i sahabiut Zeid ibn Dëthina, radiallahu anhu, i cili ra në durt e mushrikëve Mekkas. Ngjarja ka ndodhur në vitet e para të thirrjes islame. Dhe teksa e kanë lidh dhe e kanë lëndu, i pari mushrikëve i afrohet dhe i thot: "A do të kishe dëshirë ti në këto momente që në vend tan të ishte Muhamedi, pra i dërguari i Allahut, do ti të ishe rahat, shnoshe mirë në familjen tane?" Hazreti Zeidi, radiallahu anhu, i përgjigje duke i thanë: Jo pasha Allahun, nuk do të dëshiroja që pejgamberit alaihi salatu wasalam ti hynë të qofte një gjembi vogël dhe të lëndohej, e unë të isha shnoshe mirë në shpinë time e me familjen time, jo ma të ishte në vendin tim. Ky i pari i mushrikëve thot: e qudiqme, nuk kam parë njeri që do të dike si shokët e Muhamedit, Muhamedin, sallallahu aleyhi wasallam. Të dashurit e mi, pse e tregova këtë ngjarje të shkurtër, por që ka një peshë shumë të madhe në jetën e sahabëve dhe ka një peshë shumë të madhe në jetën e gjithë secilit prej nesh. Ndoshta, është koha që gjithë secili prej nesh me ba llogarit se sa e don pejgamberin alayhi salatu wasalam. E nëse e duam pejgamberin, edhe sa e duam pejgamberin alayhi salatu wasalam, meseleja është edhe pyetja është se çfarë mundesh me ba ti për pejgamberin ton alayhi salatu wasalam. Nëse dikush, pas më shekuj më përpara, lidhej edhe lëndohej, e ndoshta edhe vritej, duke ju thënë se a do të dëshiroje që në vendin tënd të ishte Muhamedi alayhi salatu wasalam, zotërote sot, çfarë mendon edhe çfarë të shkon ndërmend se mund të bash për të dëshmuar dashninë e pejgamberit alayhi salatu wasalam? Ti si student, ti si inxhinier, ti si mjek, ti si avokat, ti si artist, ti si politikan, ti si sportist, ti në çdo vend, në çdo fushë ku të ka vendosur Zoti në jetë. Ti si imam, ti si mufti e kështu me radhë. Pra, të dashurit e mi, kemi nevojë të ndalim paksa dhe të pyesim veten: "E, a e duan pejgamberin alayhi salatu wasalam?" Edhe nëse e du, si, sa, edhe çfarë baj për të dëshmuar këtë dashni? Sepse pejgamberi alayhi salatu wasalam i tha një ditë disave që e pyetën për lidhjen edhe afrimitetin e tyre me pejgamberin alayhi salatu wasalam, i tha: "El mar'u ma man ahab." Njeriu është dhe do të jetë me atë që do. A e duam ne pejgamberin alayhi salatu wasalam? Allahu i dashur.